Djali i saj ishte vetëm 1 vjeç e gjysëm kur Edlira mori vesh se ai ishte me autizëm. Në ato momente bota ju kthye përmbys, si një nënë e cila kishte ndëruar më të mirat për djalin e saj. Ky term ishte shumë i padëgjuar për të, dhe fjalët e para të mjekëve nuk donte t'i besonte. E vetmja gjë që mund të bënte ishte të luftonte. Dhe pikërisht këtë bëri. Kur të tjerët i thanë se është e kotë që të lodhesh, Edlira hoqi dorë nga profesionin e saj për t'i kushtuar të birit, Drinit. Atë e gjim në studion e djalit të saj, i cili ka një talent të rallë në pikturë. Qëllimi ishte Drinit i erdhi problemi i autizmit në moshën në 1 vjeç e gjysë. Në atë moment unë vajta në specialist dhe më thanë dhe pediatri Drinit, ky ka ndryshuar sjelljen dhe ka një formë të lehtë autizmi. Kur shkova më pas në institucionet në psikiatrë dhe në specialistët e fushës, ato e diagnostikuan me autizëm infantil shumë të rëndë. Specialistët e fushës nuk më dhanë asnjë lloj informimi. Dhe unë u detyrova të leja profesionin tim si ekonomiste dhe ju përkushtova djalit tim. E vetme dhe pa mbështetjen e të afërmve, Edlira nuk humposht kur dhe vazhdon ende të investojë gjithçka për djalin e saj. Ambienti social dhe familjarët e afër, domethënë, më sugjeruan njësoj si specialistët, i humbën shpresat, u demoralizuan dhe thanë është e kotë, domethënë ky fëmijë nuk bëhet. Por unë thashë, nuk e pyes ju, domethënë unë do bëj të pamundurën të mundur. Dhe realisht nuk kam pasur asnjë ndihmë. Unë një futa kësaj rrugë me vullnet të plot, me vetdije, me koshiencë që pa mundësin do të bëj mundësi. Sot, 20 vjetë më vonë, Drini, fëmija me autizëm për të cilin në nësë ti nuk i dhanë shpresa, ka përparuar shumë dhe talenti i ti për pikturën i ka habitur të gjithë. Tashin mbas 20 vjetësh, unë shoh që kam hecur goxha mirë dhe po jam shumë e lumtur që kam rezultat. Drini filloi në klasën e 5 të shkollës Mihail Gramena, ku integrohej, e integroja. Aty nisi ai kuptonte ngjyrat, i koordinonte shumë bukur dhe forma gjeometrike. Mësuesja vizatimit më tha që ti duhet praktikosh më shumë Drinin në këtë fush. Ky talent do t'ja zhvilloj dhe do t'a bëj një person të pavarur. Pasi kjo është rruga e tij, dhe vërtet kjo ishte rruga e tij. Pasi ajo u qetësua, vazhdoj në rrugën e pikturës duke ndihmuar unë, pasi specialistët e fushës nuk kishin metoda apo terapi që të mund të bënin me djalin tim. Përveç luftës me realitetin e hidhur, të cilin e pranoj duke i bërë ballë çdo vështirësie, Edlira është një luftë të përditshme me njerëzit, të cilët e diskriminojnë djalin e saj dhe e kanë bërë atë të ndihet shumë keq. Fatkesisht, akoma Drini diskriminohet. Dhe vazhdon diskriminimi në ambientet sociale, biles në ambientet publike ku ka në lokale, për shembull do t'i blej një bidon ujë. Është detyruar një kamarier më ka thënë që nuk të shërbej më ujin djalit tënd. Pse i kam thënë? Është autik. Dhe unë jam ndjerë shumë keq. Progresi i Drinit i ka habitur të gjithë. Pikturat e tij janë të ekspozuara në shumë galeri. Ai tashmë vazhdon shkollën në liceun artistik, pavarësisht skepticizmit të njerëzve që e rrethonin. Ambienti social largohet dhe të keq gjykojnë, sepse kjo është e çmendur që do të rehabilitoj një autik, nuk e kuptoj këtë koncept. Por tashmë kur shohin, ua, si ka mundësi që një autiku bë gjeni në këtë fushë? Pra autiku mund të arri gjeni në informatik, në matematik, në shumë fusha, sepse kanë inteligjencë shumë speciale dhe janë të mrekullueshëm. Edlira e vazhdon betejën e saj përballë kësaj shoqërie jo të emancipuar në këtë drejtim, duke i bërë një thirrje të gjithëve që të pranojnë botën plot ngjyra të Drinit apo fëmijëve të tjerë me autizëm. Kam bërë shpesh thirrje individualisht që ambienti social të jetë më dashamirës dhe të jetë më bashkëpunues me prindrit, me familjarët dhe këta persona të mos mbyllen në përshtëpi apo në rezidenca.
Djali im, mbas një viti do bëhet, mbas liceut artistik, bëhet dhe profesor. Ky mund të mësoj shumë mirë pikturën, dhe vetë bashkëmoshatarët, artistë që janë ekselent në lice artistik, e pranojnë që ne Vedrinën nuk e harim për talentin që ka. Firja e saj shkon gjithashtu edhe për institucionet, punët të cilve shumë e pak, krahasuar me nevojën e fëmijëve me autizëm. Kam luftuar fuqishëm, si në institucionet shtetërore, si me ambientin social, kam ditur si të përgjigjem. Drini do heste më përpara, po të kisha shtetin mbështetës. Por shteti nuk më ka mbështetur realisht fuqishëm që në fillim. Gjithë këta 20 vjet të vështirë, Ed Liraj ka shprehur në librin e saj Progres Fida e Autizmit. Librin që e bëra, dhe me thënë Progres Fida Autizmit, këto bën shumë progresiv dhe shumë gjeni në shumë fusha. Vetëm falë një dashurie për kushtimi dhe dashamirësie, njëkohësisht dhe mbështetje shtetërore. Yes. Drini do bëhet një profesionist shumë i mirë, është ka një zemër shumë të madhe, një shpirt shumë të madhe, angjëllor, dhe të gjithë autikët janë angjëllor, kanë i do shumë ambientin social njerëzit dhe dëshiron të bëj shumë të mira. Dhe unë mendoj që Drini do bëj shumë të mira dhe do japi shumë të mira për botën. Kur kënaq vllain, kur kënaq shokët, shoqet dhe profesorët e shkollës. Kur i thonë na kënaqe, 10 Drini. Ashtu si çdo prind tjetër, Ed Lira bën thirrje që mbështetja për fëmijët me autizëm të jetë në çdo kohë. Dhe jap një thirrje komplet ambientit social, mbështesni autikët, mbështesni këta persona të cilët janë gjeni dhe janë të jashtëzakonshëm. Këto kanë rrugë shumë të bukura dhe e duan shumë ambientit social, duan familjarët, duan gjithçka. Sipas saj, duhet ngritur struktura të posaçme për përkujdesin e fëmijëve me talent të veçantë si Drini. Strukturat posaçme janë që djali im do mbaroj shkollën dhe shteti duhet të organizojë një strukturë të posaçme në bashkëpunim me privatët që ti organizojnë një punë, një shtëpi dhe ky të jetë i gatshëm të martohet, të krijojë një familje dhe të jetë një krye familjar shëmbullar. Ëndra më e madhe e Lirës është që djali i saj Drini të krijojë një familje dhe të vazhdojë të përparojë me pikturat e tij, të cilat kritikët e kanë krahasuar edhe me ato të Chagall apo Van Gogh. Drini të punosahet, të ketë këtë strukturën mbështetjen nga shteti. Të ketë familjen e vetë dhe të krijoj jetën e ti të pavarur, pavarësin. Kritikët e artit botëror panë pikturat e Drinit dhe thanë ky pa dyshim, dhe me thonë s'ka diskutim që ky është autik, por ky pikturon më në karakter, më bukur, më me inteligencë se Van Gogh, se Chagall.